oh mm -hmm. nderuar shikues, mirë se takohemi sërish në emisionin Udhëzim me Ramazanin. Ndërka sot do të flasim për gjakmarrjen si një vepër të shëmtuar dhe të ndaluar në fenë islame. Për të diskutuar për këtë temë kam të ftuar një hoxh nga Shkupi, ai është Bexhat Dërnjani, të cilit fillimisht i urojmë mirëseardhje. Hoxh mirëseardhat. Mirëse xhata. Ter hoxh, tema e gjakmarrjes është mjaft e gjerë dhe duhet të flitet shumë për të. Por fillimisht na thoni se si e shpjegon Islami të drejtën për të jetuar. Fillim bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahu na falendroj salatat për shëndetit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ja dërgoj dhe adresoj. Uh, Allahu subhanahu wa taala njeriu ne ka nderu duke kriju si qenje njerëzore, edhe gjitha kriesa tjera në këtë rast i ka vënu në shërbim të njeriut sa që edhe me laqët që janë kriesat zotit të daluara zotit i bëri me një qëllim që ata të adhorojnë Allahun, mirë po të jenë edhe në shërbim të njeriut, atë për ata kujdesën e ruajnë në të djatë, në të majtë, para, pas, dhe në shej respektin dhe njeriut, mm -hmm. Zotë e bërë që i kriesat më të daluar të ti, se që janë me lachet, Allah o e bërë që ata ti binë në shej respekti seqde. Dhe Allah thënë kuronin famëllartë, u ala qadi kërëm në bëni edem. Ne kemi ndëru birin ademit. Kur Allah o e ndëron diqka, të thotë, është e maj. Edhe në këtë rast, njeriu në Allahu e la të lirë të jetojë. Ëh. Dhe garanca e jetesës është edhe në kushtetutën islame dhe në rregullat islame. Është një rregull uh, e, e, të cilat të khams, e, e islamit e cila thotë darriyatul khams. Gjërat e pesë të patjetërsueshme, të cilat ka armi i rujt sheria e Islam. Një ndër që i ka cekën është rujtja e fejes, rujtja e shpirtit të njeriu. Mm dhe sh shpirti i njeriu është shumë i shenjtë dhe islami ka dhonë të drejtë si cilit për njerëzve të jetoje. Do ndodhët jetesa në islam nuk është e cenuar edhe nda jo muslimamve. Ka ardhë islami të arruje dhe të drejtën e jo muslimamve. Do ndodhët me një fjalë, islami është një feje cila ka ardhë dhe i ka dhonë të drejtë njëri jutë, të shpreje jetën e vetë edhe besimin e vetë, pa më vashësishë se qka i në mm -hmm. Andaj në këtë ras, kur zoti e ndëronë diqka, si kurse birin a ademit, leme në nënkuptu që askush nuk ka të drejt, të cënoje jetën e dikuj, për posë se ma atë shka zoti ka bo për jashtim. Andaj, jetë e njeri është shumë e vlerëshme. Mm -hmm. Dhe pejgamberi unë, sallallahu marri wasallam, ka thonë nuk ndalet njeri duke qenë në knacit, në mirësit e zotit e kësa jetë, deri sa nuk e prejkë dhe nuk e cënon gjakun e një njeri ju të tjetër. Dhe të dhe mm -hmm. të jenë rati, je në garanc Zotit, deri në momentin që e cenon drejten e dikuj për të jetu. Momentin që ti bësh kaktar, me cenu drejten e gjakut të dikuj, të dikujt, në këtë ras automatikisht ti e mërë të drejten e zotit dhe Allahu largot prej teje. Onë, garanca e zotit, edhe mëshira e zotit, dhe rahatia që Allahu të adhuran, në ato moment të largot. Andaj, e drejta islamit, ja ka dhonë si cilit pre neve, të jetojnë lirëshëm, të shprejhemi lirëshëm, fe men shë e feljumin, o men shë e felje këfur. Zotë edhe në qështë të besimit e ka po, kushtë të dojle të beson, e kushtë të dojle të mohon. Besimi do të shpërblejet, dënimi, më falni, mos besimi, do të logaritet, apo do të dënot në ditën e gjikimin nga ona Allahut të barëke, o të ala. Pra hoqë, kompetencë e zotit pra është jeta njëriot, a e karë pra në dorë, jetën e njëriut, por në fakt pëse është endaluar gjakmarja. e kuptem që Zoti e ka kryu njëriun, dhe mm -hmm. aja është kryu si absolut, atër aja e ka të drejten e jetë marjes, mm -hmm. dhe kur kjo kupton që Zoti është posedu i jetës edhe i vdekjes, atër kush jemi ne të cilet ja, ja privojmë dikuj kënacit e kësa jetë. Andaj edhe islami ka orë të arruje këta, dhe e dalu, në dhe Zotit, ka ndalu marin e jetës e dikujt. Dhe zoti, janë disa kategori ku janë shumë të rëndësish me njëri u t'i dje në jetë. Filimisht, gjakmarja në përgjithsi, ndaj mm. gjithë njerëzve, pa dalim qëfar besimi ka, dhe ka ardhe në ajeti kuranor, ku thotë zoti i manu shumë kuran, o le ka të ketëb në fizzeburi, e kemi shënu në zëbur, dhe ben Israelve, enne u men katel e nefse, mbi gajri nefse, a i cilë e ka mbyt një njëri pa të drejt, fe, mm -hmm. ke, fe ke fe ke enne me katel e nëse gjemija, o sikur se mi mbyt tër njërzije. Do të thot, me privu di kanë ti nga jeta, vetëm se ti tu ka tek, o shëndalu me nisla. Pastaj, këtu është në tërsi, pastaj vjen veqohen, ata të cilet një në besën e dikujt. Muhamedi a.s. me një hadith thot, aj i cili, E, ja jep ja besën dikuj që nuk do të mbyse. Edhe në gjendje lufte, ja jep besën dikuj që eja bisedojmë, mm -hmm. kemi marveshje dhe të mirëm i veshë dhe ti e cenon pasaj drejten e ti dhe e vret, këtu është, këshyre, kjo është e përgjithme, jo për besimtarin, mm -hmm. jo për një shoqni muslimane, për, në, individin. për individin tërsi. Pa. Dhe, po thotë Muhammed A.S., kush e vret një njeri i cili është në besën e ti, Mm -hmm. Thot, unë jam i distancuar nga aj, edhe në qohë se imbituri është jo musliman. Parëm në të mund të qarë reziku. Pastaj islami ka ardhë në tërsi, pastaj ka ardhë dhe ka ullë një, një, një shkall tjetër, ata të cilët janë në ngaronësën e islamit. Shumë, me një shtetë, ku dhjetë që islami e lejon e, bashkjetesën, mm -hmm. dhe ti e mbyt një njeri pa të drejtë, pasi që ai është në bashkëjetesë me muslimanat. Muhamedi alayhi salatu sallam ka thonë nuk do ta nuhate aromën e xhennetit, aj personi i cili e mytë një njëri i cili është në bashkjetes apo në marveshe me muslimanat. Pastaj, shkolla e rizikë shmëri, si ka ardi ka rritë, ka thonën pejgamberi i sallallahu, Allahu fillim ishë në kuran, ka thonën Allahu të barë, kush e mytë një besimtar pa të drejtë, ma në katër e mu'minën, mu ammiden, e mytë një besimtar pa të drejtë, fe gjëzë u gjëhennëm, dëmonë logaria apo dëmshpërblimi i ti, zotë në rujë, dënimi i ti është gjenemi. Wa mm -hmm. alanet dhe malkimi i zotit, wa ghadiba Allahu ale dhe Allahu është i dhrumë me ta. Ve gjeza u gjenemë me khali dhe më fje, është vëmbanimi ti gjenemi. Në të thotë, islami ka arde ka rritë, si cërën prej shkallve, dhe e ka ndalu, e ka rrit gjakun e njeri jutë, po gjakun e, e ati të cilit është në besën ton, po dhe gjakun e besimtarit. Pasaj, Pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam ka thonë një ditë për ditë do ku e shikut çabën e madhnushme që gjithë ne kemi ëndër shkojmë dhe shpeshherë nuk ngopemi duke shikut çabën që është e shenjtë në sytet e tonë. mënon e pejgamberi alaihi salatu wasallam duke bot tawaf në ato momente e shikon çabën ato çabe. Sa e madhnushme dhe e ndershme jetë e Zotit. Mi po xhoku i një besimtarit është më i ndershëm dhe më i madhnushëm të Allahu se Dëmonë madhnia jo të i qabe. Dhe ka thonën, me rënu qabën, me prish qabën, nuk është Allah u kur gjonë krasim, me e një gjak të një besimtari pa të drejtë. Onda islami, ka ardhe e ka ndalu gjakëmarjen pa të drejtë, por posë ku dhije që e, pejgamberi unë sallallahu arihi wasallam, dëmonë prej hudbjes lam të mirëse, kur ka, kur ka qenë aty, njërë ndër këshilat esenciale, Mm -hmm. që i ka thonë, ka thonën, inedime ekum, wa emualekum, wa aradokum, haramun aleikum, me të vërtit, gjakri juaj, pasuria juaj, nderi juaj, është indaluar. Dhe ka islami dhe më thonë, ku ati kanë qenë haqin lamë të mirës, kanë qenë me qindra, me mira njërës në prezencën e pejgamberisë asale. Dhe këtu ka thonë mesajin shumë të madhë, ku ne duhet të jemi të kujdeshëm për këtë punë, në njëri ju më nëtë të hupe gjenetin e zotit për arsye se është një punë jo ditësore, sidomos në këtë kohë ku njerëzit më katët, i mbytja është më i dytë pas shirkut në zatë. Onë, njëndër më katët, më të më dha, është mbytja njerëjut pata drejtë, gjakmarja. Andaj në këtë rast islami ka orë dhe e ka ndalue dhe e ka, ka, e ka, ka pru kërcnime Unë kërsnime se nuk, nuk e nuhat era e gjennetit, kërsnime që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i distancuar nga aj, kërsnime që do tjese në gjennem për gjithmon, Allah në ruaj, ja rabbel alamin. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edha këtë mesaj dhe tha, me të vërtet, gjaku juaj, pasuria juaj, edhe nderi juaj, është indaluar dhe haram, si kurse në këtë dit, ishtë, në qëfar dit e dit e arafatit, ku është dit e shenjt, dit e madhe, ku zoti i falë të në mëkatet, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e mesazh hynor të madh për arsyes që më tregue rëndësinë e këtyre xhanave. Istomi e ka leju njeriu të kese, domthonë mm -hmm. për jashtime dhe për jashtimi nuk ka rregull në raste të caktuara, shembull, një njeri i cili e mbi dikon pa drejt, të drejtë, që duhet ta tregojmë këtë, atë kur e mbi dikon pa të drejtë, këtu nuk lejohet që ti individi ta të drejtën me ekzekutuar dikonin. Mm -hmm. Po ka shteti, për shembull, kadia, gjykatësi i Islam vendos si pas shëriatit, që ki njëri, ose një njëri i cili shembol e, e, ka bon një krim të caktuar, atër mm -hmm. istami i ka orë për jashtimet në qohë dikushi e ka thyje një kod penal islam, atër ekzekutohet, mirë po jo individi, asë njëherë, në islam nuk ja ka dhonë zoti i manushëm njëri të drejten që të hakmirët. Sido mm -hmm. mos në këtë koku, gjako është bo shumë i lirë e shofë në gjaku i njëriut, është gjithka shumë dytësore, së do mos në hakmarje, gjakmarje, të cilet për fatë keqin ne si popull, ende i kultivojmë në mesin tonë, sigur se nuk ju besojmë e, organeve gjithësore, dhe këshu me ratë, normal e du të ngritim vetë djenë këtë pik, po kërë e, e kuptëm besimtari e gjakut, atër edhe frenon vetën. Zotë në ruaj, rabi, për kësej dukurie e cila është në hapje, apo për hapje të si, për shpesher të poplion, dëmonë në periudët të caktume, po, po, po rinxalët kjo mm -hmm. e, tipar i gjahiletit i një Po, por hoqë me qënë ka kaqë rëndësishme që e, të largohemi nga, nga gjakmarja, një vej për kaqë shëmtuar, pse atër një riu është rëndësishme të jetoj i qetë nga njëri t Pa dyshim, kur të shimë, kur njëri ju dënd të kontrolon vetë vetën dhe të kese garancën një njëni tjetrit, e, këtu del në pa edhe ajo besimi njëri jutë. Mm -hmm. Shpesher në gjatë historisë njërzore, lezëm që është cënue drejt e njëri tjetrit momentin kur s'ka posë ligje. Andaj, kur nuk ka e, ligje dhe besime, njërzit janë ata të cilët shëndron nga njëri në kafshë. Dhe në këto raste në shumë në shumë lezojmë gjatë historisë ku ka pas në një histori njërzore vikinga, kanë bytë njërzit dhe kanë hangër. Mi po, në si besimtar, për dhe si njërz në tërsi që janë ato vlerat univerzale, që të kese garancë njëri tjetëri, isto mi ka ardhe me rujtë këtë të drejtë e njëri tjetërit. Andaj Muhamedi alayhi salatu wasallam shembull një ndër hadithet e njohura, thot kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit le ta respekton musafirin, kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit le ta respekton kuishin e tij. Këtu është e përgjithshme. Kuishia musliman jo musliman. Musafiri musliman jo musliman. Do të thotë Islami ka ardh që të kemi durim ndaj njëri tjetrit, të kemi respekt ndaj njëri tjetrit. Pastaj Islami e ka motivu njeriun që të jeton dhe bashkëtëm me të tjiret. Mm -hmm. Shembol, shpesher i dëgjëm njerëzit ato hadithet e cilët janë për e, akhir zeman, për kohën para kiametit, ku pejgamberi s.a.s. shembol ka thonën në kamar një kohë ku njeri është më smirë të timore disa e, dele dhe të botë bari të ruje besimin e ti. Mirë po, realisht, istomi ka orde e ka motivu njeriun të bashjetoje, të boje të durim, dhe ka thonë pejgamberi unë sallallahu a.s. Khajru në nësi, më miri për njerëzve është ai cili shoqërohet me njerëzit dhe bën durim kur njerëzit aty i bëjnë padrejsi. Domthon, i ka nxit njerëzit të bashkëjetojnë. Unë letësh sot unë të të izolo me një objekt fetar në xhami, mm -hmm. jo, i edhe në ditën e xhumo, shembull e ka nxit njeriu. Kur të kryet namazi, dilni dhe lipni nga furnizimet mirat e Zotit. Andaj, e, pas garancës, apo e, që je jepë një motiv një rjutë mos me dirë të e të tjetrit, e kanë zi mm -hmm. që ta përmboj vetë vetën, edhe ta frenoj vetë vetën, dhe tjese prej atyre të cilët në momentet saktuara, të jese prej njërzve që shëqërot, dhe ta dje që kjo jetë unë kur e apë një një sa për ilustrim, thamë jetë asë si një trandafil, mm -hmm. kjo jetë, edhe trandafilin nga jashtë e ka pëmjën e bukur, po t'i jafrosh, e ka aromën e mirë, mirë për në momentet saktuara, ti mund kur dënë me nukë, me këput, i ka të gjembat, ato therrat. Dhe ti në momentin që e kap, ti mund është mu therru dhe mu gjakus. Po, na, du të themi që i të rëndafili është i shumë tumë dhe i keqë. Jo, po realisht themi, mënyra jonë, apo momenti ishte i, i gabushëm, andaj edhe jeta me të tjerët është jetë shumë e mirë. Jo rasisht zote edhe kërë i kryoj Ademin a.s. në gjennet, nuk e kryoj të vetëm, po e kryoj me shoke, me shoqe, dhe pasaj i bërje e dhe këshumë e mirë po, Unë e thamë këto, mesajim në këtë pik apo përgjigje ishte që njeriu duhet të shëqërot me të tjiret dhe të mendohet që jeta nuk është patelash edhe probleme. Ha. Nuk mundet njeriu për një problem të saktuar me kojshin e ti për shkak parkingut, për shkak e, për parat që ka qenë tradit për avli, uhum. për medje, uhum. edhe njeriu ju ta lejo e vetë vetën me cënu, të drejtën e tjetër kuj, duke mor gjakun e tij apo duke u hakmor Zotin e ruajtja Rabbel Alamin. Pra, hoj probleme të lashët apo konfliktet kanë ndodhur çdo herë dhe do të ndodhin edhe në pa, të ardhmen, por e cilat kanë qenë mësimet apo mesazhet që ka dhënë profeti alayhis kur jemi në raste konfliktuoze. E... si duhet të veprojmë? Pejgamberi ona Ali sallallahu alaihi wasallam ka treguar se njeriu duhet ta frenon vetveten. Ëh. Mm -hmm. Si si ndodh pra? Po, fillimisht Zoti në Kur'anin famëlar na udhzon dhe thot, "Wa uh, sariu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard." Shpejtoni drejt faljes së Zotit mm -hmm. dhe xhenetit të Allahut, gjerësia e cilit është sa toka dhe qiejt. "Wa iddat lilmuttaqin." Është i përgatitur për njerëzit e devotshëm e cilët janë ato njerëzit e devotshëm, ata të cilët i japin me bujarinë e tyre domon në publik dhe fshehur razi, wal kadhimin al ghayz, dha ata të cilët e përmbajnë vetën. Përmbajtja e vetës është një punë shumë e madhe. Andaj dhe pejgamberi un alayhis salam ka treguar që përmbajtja e vetës bën disa forma. Ka fillimisht ka treguar dhe ka thonë ela ajalatu min ash është tipari i i, i shejtanit. Andaj, gjërë kur njeri ju dëshiron ta frenon vetën, du të kuptuje që frenimi është përmbajtje, në ato momente të ndalësh, dërim me bo. Për arsye se ngutësia në momenti e, kur ti gjikon në efekt të nervozës, ti mund është të abish një vendim e, të gabushëm, zotë në ruaj, me morë revolën, altijen, thikan dhe këshume radhë, me kry një akt i cili është shumë i matë Allah të barë këvatara me të cënu drejten e jetës e dikuj. Andaj, pejgamberi unë sasallem, ka thonë për me frenu vetën, fillimisht du të adishe ngucija nga shejtani. Alia, radi Allah, në këtë kontekst, të thotë, i me në qëri vendosë minjer, i mm -hmm, si që me nduri pas të redite. Si ashtu? Që do në thotë, i me në qëri vendosë minjer, me frenu vetë vetën. Shpesher kër ndodhin, kër pas rastin takona me, me njerëzit të strukturave policore të cilët bëjnë inspektime dhe këshumërrat, thëtëm, hoqo, kër vin njerëzit dhe kam bëni akt, vjevje, vrasje, thot, momentin që uh, vjen në stacionin policor, pas disa qoseve pëndohet. Do moni, që mejnë dërri mas 3 dite i bjenë nërmen. Mm -hmm. mm -hmm. I mejnë që rimin e rëvendosë, si ta frenon vetë vetën. E din që nëngbucija nga shejtani. Andaj, e para pik uh, është frenimi vetë vet ngucija është nga E dyta, pejgamberi unë alai salatu salam, nga ka tregu, ka thonën, me heshtë. Kur të hidrodë në dikush prej ush, ka thonë letë heshte. Heshtja nuk dëndë të thotë që të akumulojsh energji negative. Po është qëllimit që ti mos të shpresh në mënirë vulgare. Dhe pasaj më ardeja i konfruktimi fizik. Po, fillimisht, ishtë heshtë. Andaj, heshtja është njëndër frenimet të cilat të ndihmonë. Pa po mos ngucija, frenimi i dytë është njeriu me përmbajt vetë vetën, në mund duke heshtën. Mm -hmm. E treta, Muhammedi Alei Sarato Sram ka thonën, kër i ka po dy veta duke u kacafit, dhe e ka po njonin për e tëre i cili i është skuq ftyre e ti dhe është fri huna e ti, njeriu kër nërvikosët, është mm -hmm. momentet të hidrimit, njeriu i, i friët huna, skuqët, dënë të ragon. Muhammedi Sallem thotë une e di një recept, një shërim për këtë person, në qohë e thotë, do t'i kaloje. Cili është ai? Edhe duhet ta praktikojmë një jetën tonë këta. Ajo është me thonën dhe e udhë billahi min ash-shaytanir rajim. Kërkoj mbrojtje prej Allahut nga djalli, nga shejtani, domethënë ato i mallkuar. Në ato momente domethënë njeriu pas e, e, mos ngucies, frenimi te vetvetes duke hesht me shpreh me xhum, mm -hmm. me thonë mm e udhë billahi min ash-shaytanir rajim. Dhe e katërta forma e frenimit është që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në ka të regu dhe ka thonën që njeri ju në ato momente kur është ngritur letë të ullët, tonë, je ngritur letë të ullët. Në që i ullër, atë letë të shrijet. Në që nuk kalon, letë të mor abdes. Po në që nuk kalon, atër le t'i fare dyre qate. Këtë janë dëmonë udhëzimet profetike, dhe Allah u këthot u elke dhe minë el nga cilësit e njërzve të devatëshëm, është që e përmbojnë hidrimin, pasaj arë një njëri i nërvikosur të pejgamberi s.a.s. dhe në form të, të nërvikosur e veti, ja Rasul Allah, e u sini, këshilom, shka i tha Muhammedi s.a.s. Tha la të gëdhëb, mos u zemro, mos u hidro, me përmbojt hidrimin, Andaj, në këtë kohë, ku në shpesher flasme, ku atë dinamike, jetë atë dinamike, në këtë kohë, kemi nevoj shumë për të dërim në përmbajtje të vetvetes. Sa sot njeriu për një fjalë goje mund ta bëjë në akt, të cilët i bie pishmon me vitet të e të tëra. Ndoshta në këtë botë që është afat shkurte, njëri ju të jemë burkë, ndo ka një ofsi në thojza, e atë krimin të cilën e ka bon, e, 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 e kalon, mm -hmm. mi po mos të që para madhni zotit, atë dit janë ketë njerëzit e drejtë, kur dhe dona prej urës së siratit, allona letë softë, kalimin bi urën e siratit, momentin që njëri ju dalin vetëm besimtarët në anën tjetër. Edhe dhe do dalin kantara, që është vini ku llogaritën besimtarët në mesveti. Ëh. Mm -hmm. aty fillohet më një herë njeriu muhakmor. Muhakmiria në ahiret. Dhe thot o Zot, filani më ka vrar, filani më ka privu nga jeta. Andaj njeriu e frenon vetveten duke ditë se nuk është vetëm kjo jetë, po është edhe një jetë e cila në atë jetën e përhershme do të jese o shpërblimi o dënimi i Zot na ruaj nga ajo ja Rabbi. Hojzë nga tërë kjo që pëthoni, po kuptojmë se njerëzit duhet falin, apo jo, a është veprimi i duhur falja? Ti pari i faljes është ti i njerëzve me vërtit lartë mm -hmm. të moralit. Dhe Zoti i madhushum kanë zitë njeri unë që vazhdimisht të jese faljes. Dhe kjo ndodh kur besimtari e kupton mesazhin e Zotit që ai i cili mëshiron mëshirohet. Mm -hmm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot me një hadith irhamu men fil ardi yerhamukum men fis sama. Mëshironi ata të cilët gjenden në tokë, do t'ju mëshiron ai i cili është në qiell. Por Allahu te bareke we taala. Pastaj mesazhet e Kur'anit vazhdimisht neve në hapin nxitjet që besimtari të falë. Mm -hmm. Dhe jetim, para, para, ledzum, mm -hmm. në ajetin të cilën para prak e lexum në pyetjen e kaluar në surën Ali Imran, Zoti thot ul kadhimin al ghayza wal afina an nas wallahu yuhibbu al muhsinin. Do të dhata të cilët e përmbajnë veten dhe i falin të tjerat. Mm -hmm. Falja është një tipar shumë i lartë. Që njeriu me të bëjë kush pa drejtësi dhe ti më fal. Dhe istomi nxit. Pastaj Allahu te bareku ala thot Themen lehu min akhi i shej unë fëtë tibe unë bilmaruf. Që mja falë vlaut tanë, pas me pasu me të mirë a i gabim të mm -hmm. postaj, islami, Allah të barë këtë lethën në Kurën, Themen e lehu fë e Allah. Dha i cide falë dikanin, pasi që i është boni krim, i caktuar, shpërblimin dhe të gjitha Allah. E kuan anë shpërblimin? Ditën e gjykimit, uh, kur dhe dali njerëzët të logaritën, kanë me lypë prej Allahut, si cili të drejten e vetë. Allahu së panu të reka me po njëri cili jo shbo pa drejtësi dhe ka falë. Dhe Allahu bujaria e Zotit është më e madhe se bujaria ja, ju. Andaj në këtë rast, në një nëzismi besimtarët, që ta kem parasyshë duhet vazhdimisht të jenë tipari i besimtarit falës mm -hmm. dhe jo hakmarës, jo gjakmarës. Në këtë rast, besimtari kur do dole para madhnisë së Allahut. Allahu thot kush janë ata të cilët kanë fal? Ato paraqiten falësit, Do thot pse e keni fal? E kemi falë Zot për madhnisën tonë, për hirën tonë. Atëherë Zoti nga madhnia e tij ja u jep atë të cilën janë privu nga kjo jetë. Shembull, dikujt ju ka marr vllau, jo ja shvrov vrar vllau, i ja është vrar e vladi, i biri, dhe kështu me radhë dikush janë antar i familjes, por hatër të Zotit e ka fal. Allahu nga bujaria e tij ja jep atyre gjithë gjennetin dhe jep mirësit. Andaj në këtë rast, nuk e lejon zoti, që dikush tjese ma bujarë saj. Andaj falja është i pare njërzve të mirë. Në gjarja e cila ndodh me një shpifje prej shpifje në kone Sallim, ku për nga mbedi s.a.s. ku shpifët për ajshën radi Allahu anha mm -hmm. dhe shpifët për amoralitet dhe vind disa të cilët kanë gabu ati, njëndër ta ka gabu edhe një kusheri i Ebu Bekrit radi Allahu i cili ka pas emrin Mistah radiallahu anhu. Ka ra në gratskën e shpifjes. Dhe në ato momente vjen e, Ebu Bekri, pasi që pasrohet Aisha radiallahu anha nga ajo shpifje në Kur'anin familjar dhe sot ne e Zotin me ato ajete kuranore. Vjen dhe në shej revolti Ebu Bekri radiallahu anhu thot deri sot o Mistah un ti të kam bështet financiarish me sadaka, nga sot un e ti të kum privu, të kum bëha haram, nuk ndihmoj. Në mirë po zbrit një ajet kuranor, ku këtu del më pa falja, mm -hmm. dhe Allahu të barë, këtë ala thot, mos të ndalin ata të afermit nga muhajgjiret dhe ensarat, të cilët ju kanë dhonë me herët, fafu o sfahu, e le tu hibbuna i gëfirë Allahu lekum. Thot, Allahu të barë, këtë në kuran, pajtoni dhe falni, pajtonu dhe falni, e le tu hibbuna i gëfirë Allahu lekum. A nuk po doni që Allahu juve mi a juve, subhanallah. E dhe gjonë e bubekiri radiallahu në këta jetë kuranor. Dhe vend të pejgamberi s.a.s. Thot, ja Rasullah, a për mund ka zbrit? Thot, poja, ja e bubekir. Thot e bubekiri radiallahu, thot, vëllahi, ja Rasullah, unë kam dëshira Allahut ma falë muhe. Subhan Allah. Andaj, ki mesaj është që besimtari i mirë falë, duke shpresu shpërblimin të Allahu të barë, këtëra, tha pejgamberi unë sallallahu aleyhi wa sallam, men të rëke shejën lilla, awad Allahu khajram minë, kush e një xham para Allah, Allah do t'ia ja zaventson më mirë se ajo. Andaj besimtari nga kjo e, nism duhet ta nxitë vetin për falje dhe mos të jese hakmarës, gjakmarës, duke shpresuar në shpërblimin të Allahut te bareku te ala, ku bujaria e Zotit është më ma e madhe se bujaria jon. Allahu na bëj prej tyre ya ja, rabbel në çdo zënk dhe çdo të lëshë që kemi në këtë jetë. Çfarë falja a mund të konsiderohet si akt i dobësisë prej dikush? Ë prej dikujt pra. O, njerëzit të cilat e, i kanë beslidhjen me Zotin edhe shpërblimin e, e, e shpresojnë të Zoti, mm -hmm. pa duqim që fjallë të njerëzve shpesher edhe nuk duhet të ndikojnë të karakteri jonë. Se fjallë të njerëzve janë e, shpesher që të nëzisin për hakmarje, për gjakmarje. Mirë po, pejgamberi unë, salallahu arihu wasallam, tha nuk është i fort a i cili e përmbon vetin kur nuk mund të hakmirat. Po i fortë është ai i cili e përmbon vetin kur ka mundësi të hakmirat. Andaj cilësia e besimtarit, cilësia e njeriu të mirë, e burit të madh, është kur njeriu fal. Dhe nuk është akt çiçar, nuk është akt i dobësisë. Andaj një thënie popullore tek ne përdoret thënë i fort i fal e i dopti i hakmirat. Opo me një fjallë ndryshe, i madhi fal, e i voli hakmirat. Andaj, e, hakmarja e, nuk është i par i njerëzve të lartë. Andaj edhe në shëriatin islam, zoti kur i nëzit besimtarët, Allahu të barë këtë la, për falje, nuk i nëzit që ata të ndim vetin të të diskriminuma, për të dopt, për për kundrazi, islami e ngrit njëriun dhe kur thanë kuran, familjarët, o lkaadhimin, o lkaadhimin, o lkaadhimin, o lkaadhimin, o ja, lkaadhimin, o lkaadhimin, o lkaadhimin, o drejxhën, shkollën dhe ata të cilët i falin të tjerët, tha Allahu i do bamirsat. Don e ka ngrit njeriu i cili fal, as se si mos ta konsideroi veten i nënçmuar, i dobësuar, apo e shita xhakun e vllaut, apo ndryshoi gjendja e familjes ton në moment që unë fala rosh, jo pa sha zotin e madh. Pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam kur tha dy besimtar janë të hidhur, i pari mm -hmm. prej tyre i cili e shrin dorën e pajtesës, është më i mirë te Allahu. Andaj ti mos e konsideroj veten vllajën e familje ndërruar e cilja e cilja më në me një hakmar e gjakmarje, më së të konsidero vetën që ti je duke e ull vetën të anë, je duke e ull autoritetin mm -hmm. e familjes së të anë, asësesi. Besa jote, lidja jote, besimi jëtë është më Allahon, shpërblimi jëtë është më Allahon. Andaj edhe në nga kjo prizën e kemi mm -hmm. që nuk e konsiderojmë besimtarin të doktë, po përosia Muhammedit a.s. nuk është i fort a i cili e përmban vetin kur s'ka mundsi mu hakmor. Diku shembo thotë, unë ja falë valla hoxha nuk po du mu hakmor. Realisht Zoti i di mbrensinë tonë. Ndoshta ne nuk mundi se po të na i bëhet mundësia dhe forca në hakmirmi. Por momentin që ai nuk e ka këtë mundësi, çka ndodh? Ai thotë unë ja falë. Mi po besimtari më i fortë është ai i cili kur ka mundësi me kry aktin e hakmarrjes, xhakmarrjes e përmban vetin për hivë zotit të barëke o talë. Edhe pse ndërshëta mund tjetë i lënduar dhe i dëmtuar. Emocionet ati pa dyshqim janë shumë dho, mi po shpërblimit e zotit është motivi maj madhë. Pa, hoqë, uh, gjakmarja pra është shumë uh, vepre e kjeqë dhe qëfar pasojash mund të cila jo në shëqëri në, në së ndodhë? Uh, me një shëqëri, ku nuk ka regula, ku nuk ka uh, zbatimet e ligjeve, ajo shëshri e shëtësenuar, si cili prej neve e drejta ti e shëtësenuar. Andaj, islami ka orë të mbroje njëriun, të mbroje nderin e njëriun dhe pasurin e ti. Dhe në momentin që këto të senon, atë arun edhe ti nuk mund të dalmi nga këvend. Mm -hmm. Dhe gjakmarja e, është problemi ma i madhë në gjdo histori njërzore. Se krimi i pari cili ndodhin të tokë ishte vrase njëriut pa të drejtë. Dhe në këtë rast, ne si shoqëri, kemi nevoj që të kuptojmë këta, që asë njerë nuk lejohet, që ne të jetojmë me ligjet e gjunglës, me ligjet e, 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 e të fortit, i fortit e ka të drejtën. Jo, në islam e drejta i takon edhe të doptit. Andaj, sot, shemëll për fatë keqin, Zoti i manushëm e ka bon tradit, suneti i Allah në tokë është, që Allah u je për parësi shteteve për shkak drejtsijes, jo për shkak besimit e tyre. Që shtë të shekhu lisemi bëndemi e ja, rahimullah. Në no, një shtetë, ku nuk zbatohet drejtsija, nuk zbatohet ligji, a i shtetë do të kese do probleme. Dhe ne jetojmë me një shoqëri për fatkeqin ku shpesher e, disa shtetet e rajonit tonë, vëmbanimeve tona, nuk funksionon ligji edhe a ligji i vendit, ku e vendit, mm. jo vetëm ajo shëriatike, mm. që ne nuk e, nuk e kemi <coughs> prezente. Pa. Mi po, momentin që e, largohen ligjet, largohet shëriati zotit, dhe voshmëria ndaj Allah të barë kjo tala, atër njërzit një, nuk janë të sigurët. E istomi ka të nëzite njëriun, të baje që të kese parasysh këtë gjakmarjen, hakmarjen, se shëriati ka me mbrojt shpirtin i njëriut, Mm -hmm. me mbrojt pasurin e njeriut, me mbrojt nderin e njeriut. Në momentin që të cënohet njona për e këtyra atër, në duhet të nëzitemi, të ngritemi dhe të kemi në nëzitje shocërore, iniciativa shocërore për me ndalë ata. Edhe për fatë keqë një e dini, për shumëll në, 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 në trojë tona në Kosovë, në Kosovën e para luftës, shumëll pajtimi i gjaceve. Ka qenë iniciativë shumë e madhe, mm -hmm. ku i ka parapri dhe më thonan, armiqt, e popullit tonë që kanë kontribu në vlavrosje mm -hmm. për gjona shumë të ulta dhe pastaj nësi popull, nësi shqiptar, nësi musliman këto atroje, ne mi detiru që të mirëmi me një një tjetërin duke arru një armik uh, shëkullor, i cili shimbol kemi pas të lashe, në ka vra, në ka cënu drejtën tonë e lirijës, e shprejës, e besimit, e gjithave, mirë po, kur njërzet e menqër, e kanë atë mesash që dikush është duke e bon me qëllim, atër njërzit e meqër duke fillum nga, do më dhonë, njërzit adhëtar, adh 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 fetar, besimtar, pa dalim besime këto më dosh më bojë, dhe që i vetëm më njënën, ja kanë fillu dhe e kanë zhitë qëqërien në falje, në mos vlavërasje, jo në gjakmarje dhe këshë marath. Pra, duhet fritët me gjasë më shumë për këtë vestë të keq, apo jo? Po, në gjdo etapë, të, të shoqërijës, kemi dukuri negative, dhe ne mm -hmm. duhet të flasme para të dukuri. Mm -hmm. Dhe, kur besimi i njerëzve, dhe mon, bjen apo ullët, dhe pësohët, në ato rost ka nevoj të flitet për lidhjen e tyre ma Allahun. Kur njerëzit e hupin lidhjen ma Allahun, atër e hupin edhe kërsnimet ndaj shkeljeve të normave dhe kodeve të cilët Allah i kam nuk përmjetu njerëzit shlirë. Dhe nësot kemi nevoj që të flasme për këto dukuri. Mm -hmm. sidomos në, në, në rethonat të caktuara, në shoqrit të caktuara, ku jetojmë njerëzit me ligje, e, në me ligje dhe me zakone të cilët i vëndojnë si pas shefit dhe tekave të, të tëre. Andaj, unë nga ki, nga ki moment që me në këtë muajt e bekuar, mesaj njimi është që të kemi kujdes, të ngritmi vetë dijen, se, thotë pejgamberi unë a.s më e lehtë të Allahu është prishja e çabës sesa mbytja e një besimtarit pa të drejtë. Një në njëri i cili e mbyt tjetrin pa të drejtë, mund të cenohet dhe të mbesin në xhenem për gjithmonë. Andaj duhet të flasim për këtë tema, edhe shpeshherë të edukohemi dhe të flasim me vetveten, me shoqërinë, mm -hmm. me familjarët, për arsye se është një dukuri në ngritje të sipër shpeshherë. Dhe mm -hmm. kjo duhet, si në mos në këtë muajt e bekuar, ku njeriu mëson vetin të frenon, të ndalët, e privon vetin nga agjerimi, ndërmën nga hojë dhe pia, për shak agjerimit, duhet njeriu të përmboj vetë vetën edhe gjatë nervozove. Për me ndët hojë që kalimthi edhe familjarët, <coughs> cili është roli familjes në ngritjen e vëdijes të brezave të rinë, që gjakmarja është vepër e shëmtuar, madje edhe e uryer nga kryuesi? <coughs> pa dyshim që edukata filestare në gjdo individ, në gjdo person, formohet nga familjartë nga rrethi i parë, prindi, baba dhe nana, pasaj duku shtu rrethi ma i gjarë. Në këto momente, e, ne ku e shumë në rjetët sociale, kanë dikim. Mm -hmm. Shumë më futësh në për rjetët sociale dhe e keni edukim edhe për fatkeqin edhe në aspektin e, e, e mesajëve në për të ndryshme, ku thirët për vrasje, thirët për përdorim të landëve narkotike dhe këshumë arat. Prindi, familja, që ose në ku e konë një kontrol, se qëfar mesajët dënë të jepë fëmijës të ti, mm -hmm. ti, apo vlautë të ti, apo motrës së ti, Këtu është shumë të lashe dhe shumë problem. Ne mi para një e, hapsire shumë të madhe mediatike, ku ti edhe unë sot nuk është si në kohën ton, ku prindje ka pas, për shumë më herët para 20 viteve, 30 viteve, ka qenë një, një TV në mm -hmm. salon edhe e ka kontrolu. Sot si cili prej fëmive ton, e ka TV-en në e ti, rritjet sociale, ku ati shpesher thirët për në vlavrosje, mm -hmm. dhe shofna për rritjet të tiktoke, rritjet të ndryshme sociale, ku njerëzit mburren, unë e xujta, unë e vrapa, çose ne e lëm mos këshillimin, me thonë, jo kjo dukuri është negative. Nuk mundet një njeri më mbur, i cili mbyt njerëzi, edhe del shëtitin nga për qytet. Atër tërki është një rënek dhe një, një shimbul i keq për e vladin tanë. Mm -hmm. Andaj, gjithëherë, kur të shofna një dukuri negative në shosri, fillimisht ishë fillim e të reqen e vërritjes. Ngritje e, e mentalitetit është në falje, andaj me mësuf mjen, jo me mësë me lip drejten e ti, sa të rebën frigacak, me lip drejten e ti, mirë po në përmjet normave të shëriotit islam, në përmjet të drejtave të cilët ja ka ngarantua Allah të barë Pa dos me zhatë, fëmija apo familja e ka një rol shumë esencial në kontrolimin e rritjes fëmijës atyre, duke po është agresiv, shka shikon në rritë sociale, ju mu bo polic 24 orën minit në bikuk, mirë po me shiku uh, qëfar mesaje a i merë nga rritë sociale në përmet filmave, këngve, emisioneve dhe këshume radhë, ne duhet të emite vedishëm se nga ti fillon, pas taj ju nejë se kur të bëndë akti po shumë mm -hmm. në për e shumë të në për shkolla, e ka thirë fëmija 15 vjeqarë. Po nuk mundë të vira i rast uh, spontanë ajo është rrit gradualisht me atë mentalitet që unë jam i forti, unë e marr hakin e kam babën e fort, nxjerr nga policia dhe kështu me radhë. E prindi kur të hapet këtë të drejtë, pasojat i i i, i, i ndin edhe prindi edhe e, ai fëmi i cili e bën atak zot na ruaj. Amen. Hoxh faleminderit shumë për gjitha këto këshilla që ndat gjatë trajtimit të kësaj teme dhe faleminderit për prezencën tuaj. Kënaësia ishte ime, Zoti ju shpërbleftë edhe juve për ftesën. U takosh inshallah vetëm të mira. E të ndëruar shikues, ka të saj përket këti emisionin, ne do të takojmë i sërish në të njëtën tërmin në ditët e tjera, tërka që ju vazhdojnë të qëndroni me programin ton.